Është një se ti i pari n'dash Boca Syl. Boca Syla pianisti i pari. Jo, më le të folaj. Shka me folë më rëmi? Fole je më i forti. Shka me folë më i qorti? Nga një burrë është apo i thonë. Këtë Naimin e dini, djalë vllau të kam mi që më kalle. Krejt që kjo, anis pi xhelozisë, se hasret ai pa masë tonë. Se unë i kam 350 friendsa në Facebook. Ai ka 220, pa i vjen natë, pa bojnë mu lajka. Shumë prej të përsa ki bre? Pa rajnë ma i qorti, pa rajnë. Pasha zotën, ka 200 lajka më bonë, për 2 ditë. A ti ka 20-30 lajka, që të pa i vjen zorë. Mu po vjen zora, krejt shka i ki ti, krejt shokët e tu ma kanë bo ADD, as që s'ta kom pranu. Krejt i ki do thmi, do me ka dy gërma, do gjysa i ki, do të Etiopies, anë të Afrikës. Je maramon që xhelozon, as masë që i s'ka. E previ pas të emën, ja bu në like i pari, ja kum bo like, të na i shkrova koment, o në ime angshme të shnoshme, dashabije me konkije. E preva pas të emën, hiq, as i like, një like të pshurt, ma pas ka thonë që aty, as koment, as kur gjo hiq. Që ja herë, hunë si pog. E pse s'po foli mes veti? Ku me folë, marë që më ka gjujt i Facebookit, krejt? Naim, pse ke hek Bocën Syl pi Facebookit? Qysh mos me hek pi Facebookit, marë? Që t'ju pulave kallamoq, me i dorë bën syreta, dil në fotografi, ka shku në Zadrug, ka shku me ble smoka, smoka ka shku me ble, ty dal, ty bo selfie. Ka 30 fotografi, 40, 50, s'di sa i bën në ditë, mos vet. Një natë më ka thirrë në ora 12 natës, Messenger më thirri, tha, bë ma like aty Naim, bë ma like. Çfarë like më sa gruan ty shek, tha, kush po të thirr, pse po të thirr, kush o, i që më thash atij se e tranu krejt ai, Boca Syl mo. Pse këta budallë janë që pa mbojnë like, që e ma remi, i pari like më bonë edhe koment më shku, që moni, që i lazi, që tonë djemë, krejt qëta djemë, tonë like më bojnë, viqaj jo, përdhon, a pa ata ditëlindjen, pse s'ma urove? A ta urova marë ditëlindjen, live ta urova ditëlindjen? Nuk pa du live, në Facebook aty me ma urua, me ma shkru aty koment për herë, Boca Syl, ditëlindjen, urime gëzuar, edhe na i lule aty me ma shit. E pa të moni ditëlindjen, ja kish uru aty like, e kish shkru urime mon ditëlindjen, plus tortën ja ka qit aty. Qyre i herë, edhe gjimën, krejt friendsat e mi, tu ju thonë, mos i boni like, mos i boni like, jo marë po zdërohet ky. Që me qysh rren? Kush pa rren? Që moni, më në të ka thonë mos ja bo like. Po, ne më ki thonë, e vërtet është. Që? Që në zelë shka pa të thonë. Ngo një burra shka po i thonë. Për hatër t'jujin. Unë e pajtona me thonë, vi që tash të të më pranon për një herë. Dhe të më pranon Facebook, edhe le të thotë nërësit burrave. A gja syl, fotografi që të qesish, unë e këmë ta bo like, edhe këmë të shkru koment. Që? O, s'kom vakt mërë me ta bo unë e ty e like, hiq me së nëjsh kur me mua, hajt hec put qapën, ku kom vakt unë me ta bo ty like, like. Që? A pishoj? Po, ma se s'bone. Me to hiq. Po, më së bo syl, bre. Në që shi bre? Ku je mëre ti që s'ma bon like hiq? Gje ma të kom bo like? Je, sot më ma bon like. Pse më Naim s'u pajtove me to? Me kon mu pajtu me heqë që ti ja plaka rrakataj, kush e qiti këtë Facebook ma neonin e neonin.